Shari në kikë shu, të sikur. Ko shari? Ka shari në kikë shu. Do dalë me flamur me ftyrën tënde në përfshat. Do shofin Instagramin tënde, dhe pos pash fushat, do të griva mos nëjë, mos më dilë për para. Që të bësh po doli dhe pe që kam bë fushat për Romeon. Të ti ki fare. Po. Po të mua, Francesa po s'ke qenë një mashtruse. Trahtare. Trahtare, totale. Ja, ja, se bëjë më skimerek. Po duaj që të qeshësh, Julo, se të kam pa i ditë qeshur. Po si s'mke pa. Përveç se kur të kam bërë unë për të qesh. Po si s'mke pa, më. Përveç se kur të kam bërë unë ty për të qesh, ti nuk e qeshur. Ti s'ke bëj i humor. Kam qeshur, po s'ke dashti me mpashu, se m'ke pa si kundështar. Unë të kam pa ty si kundështar. As një herë, se të kam pa si kundështar. Unë e vetëm një gjithë që kam pas me ty është që pse më keqë të rajton. Asi e së në më keqë të rajton. Asi e së në më keqë të rajton. E gjitha ishte një mashtrim për të jetë një syrë njëzë. Qa ka ky, se unë e vlerësoj shumë. Ja, kur të dalesh, shi qa të bësh, kur të dalesh dë shovër se së në më keqë të rajton fare. Mirë. Për kundrazi. Mirë, mirë. Për kundrazi. If you say so. Birë, birë, se i bi bukur. Birë, birë, se i bi bukur. E di qa, ndrova me ndje, duha që ti të rishë këtu. Këtë javë? Po. Po ti më thej që do dalë? Jo, do rishë. Pse do ti që të riu? Po, më mirë ti. Nuk shtyjet këtë javë, pa mu? Jo, e di pse jo nuk shtyjet, por prit. Pra, u shtyj ka? Din nga loja, din nga loja. Po jam ti din nga loja. Jo, e di pse du të rishë ti këtu, sepse në fakt, që është e vërteta? Që është e vërteta? Nuk është se meriton me ne, në fakt. Nuk është se meriton. Po, e meriton të rish. Edhe? Por, garën e ke shumë të vështia që ta dish. Ti me, e kam thënë në herë që kam të letë? Jo, s'po ta them për, rasho. Por, nga ana tjetër, edhe meritoni e ka të vështirë, garën. A thu? Po, të vështirë e ka garën. Por, dhe Heidi e ka të vështirë garën. Sepse në këtë pikë që jemi neve, aty janë gjënat. Unë kështu e besoj. Edhe unë e mendoj këtë gjë.